Kida mbirëmbrëma. Përshëndetje Erla. Përshëndetje, kënaqësi që je sot në Now. Tani unë nuk e di sa na ndoqe gjatë këtij shpjegimi që bëm me zotin Lita, për zyrtarin amerikan. Megjithatë, dhe ju sot tek zëria e Amerikës kishit një shkrim të hollësishëm për lidhjet e këtij zyrtari me Shqipërinë. Nëse mund të na bësh dhe ti një përmbledhje, përmbledhje pra se cilat janë lidhjet e ti me Shqipërinë? Fijet që e lidhin me Shqipërinë dhe me kryeministrin Rama, sipas akt akuzës. Po, si pas akt akuzës, ato fijet që e lidhin zoti McGonigal me Shqiprin, është pikrisht ky shtetas shqiptaro-amerikan që duke pasur parasysh akt akuzën dhe duke krahasuar atë me dokumentat të tjera të më parshme, mund të nxjerrim përfundimin që është zoti Neza. Pra, lidhja e parë është ky person, shtetasi shqiptaro-amerikan, dhe në vitet 2007, siç e tha dhe ju në studio, në vitet 2017 dhe 2018, pas herës së parë që zoti McGonigal erdhi në Shqipëri, ai ka vizituar disa herë Shqipërinë dhe ka takuar dhe kryeministrin e Shqipërisë me ndërmjetësimin e zotit Neza ose personit A, ta quajmë sipas jargonit të akt akuzës, dhe duke biseduar dhe në praninë e personit B, që arrihet në përfundimin duke krahasuar pikrisht këto dokumenta, që është ish zyrtari i qeverisë shqiptare, Dorian Duçka. Dhe këta e kanë realizuar pra kontaktin e parë me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, kur ka ardhur zoti McGonigal në Shqipëri. Duhet që të mos i hy holësirave që i digjuam dhe gjatë pjesën e parë të emisionit tuaj, duhet pasur parasysh që akt akuza në të drejtim, pra për lidhjet me Shqipërinë, sigurisht që është bërë nga këndvështrimi i Shteteve të Bashkuara të shkelje, ose Departamentit të Drejtësisë të shkeljeve që ky ish zyrtari i FBI-s ka bërë, duke si thuash gërshetuar publiken me privaten, sepse kur ai ka filluar të vinë në Shqipëri në 2017-ën, ishte agent i FBI-s që mbulonte pikrisht atë zonë ku përfshihej dhe Shqipëria. Dhe ndërkohë, gjatë takimeve dhe kontakteve që ka pasur me Shqipërinë ose lidhur me Shqipërinë, ka pasur si thuash nga njëra anë nuk i ka raportuar këto kontakte dhe këto takime që Departamenti i Drejtësisë thotë se janë mashtrime, pra dhe kjo është një pjesë e rëndësishme e akt akuzës. Dhe nga ana tjetër, fakti, për shembull, një fakti që mund të duket jo dhe aq i rëndësishëm, fakti që ai dhe Shqipëria dhe Kosovi ka dhënë kryeministrit apo zyrtarit tjetër të lartë nga Kosova, për shembull, suvenire që janë të FBI-s, të tregon dhe kjo gjë e vogël që është një përzierje publikes me privatën. Pra, nga ana e Shteteve të Bashkuara është qetësuese fakti që ai ka shkelur pikrisht rregullat e FBI-s, ligjet e FBI-s, duke pasur këto kontakte. Po ti shtosh këtu dhe elementin e parave që ai ka marrë nga personi që ne supozojmë që tjetë zoti Neza, që është në disa pagesa, në shumën $225,000, gjithsej, atër qarta si duket që ai e ka shfrytzuar postin e tij publik për arsye private dhe çdo kontakt që ai ka pasur është diçka e mesme, si thuash, dhe në këndvështrimin e Departamentit të Drejtësisë në shkelje të rregullave të FBI-s dhe të Departamentit të Drejtësisë. Pra, të gjitha këto e bëjnë të qartë pra që nga ana e tij ka pasur shkelje dhe nga ana tjetër ka pasur dy vija që janë përzierës mes publikës dhe privates, dhe kjo e bën shqetësuese, shumë shqetësuese në fakt, këtë ngjarje dhe kontaktet e ti. Kida, tani, si pas FBI, pra FBI ka thënë që do të zbardhë ngjarjen, jo vetëm për ish-zyrtarin, pra ish-zyrtarin e FBI, po për të gjithë bashkëpunëtorët e ti përfshirë dhe atë shqiptar. Tani, sa gjasa ka, ta këtë marë nën hetim FBI edhe kryeministrin e vendit tonë? Nuk e di nëse ka gjasa të tilla dhe unë nuk kam burimet tona ose informacionet që kemi deri tani nuk e tregojnë, nuk e sugjerojnë një gjë të tillë. Por më duhet them që nga ajo akt akuzë që është bërë publike, në qoftë se ne mund nxjerrim përfundime për emrat e këtyre personave, personi A dhe personi B, se cili është emri, është shumë e qartë që për kryeministrin e Shqipërisë është shumë e qartë se kush është kryeministri i Shqipërisë. Dhe takimet me të përmenden në detaj me data, dhe kjo është diçka që e bën
të rëndësishme këtë komunikim me kryeministrin. Nga ana tjetër, siç sigurisht edhe ju e dini, atje vetë kryeministri e ka pranuar që ka pasur kontakte miqësore me zotin McGonigal. Dhe në akt akuzë thuhet që pas kontaktit parë dhe pas vizitës parë, ka pasur kontakte të shpeshta me syre. Po ndërkohë që për shumë zoti Rama thotë që është krejt normale që t'jen këto kontakte me një ish syrtar të, të lartë të FBI-s, nga ana tjetër, në Shtetet e Bashkuara, veprimet e zotit McGonigal nuk shihen me... nuk shihen në të drita, nuk shihen me këtë sy, duke e shpjeguar qartësisht që ka pasur shkelje në këtë mes, duke pasur parasysh edhe persona që kanë qenë mes, dhe duke pasur parasysh që ai ka kërkuar para nga personi që ka siguruar dhe ka lehtësuar dhe ka ndihmuar në situash në lidhjen e kontaktit me zotit McGonigal edhe kryeministrit Shqipërisë. Kida, dhe një pyetje, hetimet në vetvete kanë përfunduar apo vijojnë akoma? E tha dhe lavdërimi që ish zyrtari i FBI do të dalin nesër për para gjukatës. A kam përfunduar e tim? Me këto akta akuzat duhet të qartë... Po? Po. Për këto dy çështjet veçanta, që ishin akta akuza që përmëndej për lidhjet me Shqiprin, ishte nga gjukata e qarkut Washingtonit, kryeqytetit, dhe tjetra që detajonte më në holësi ato shmangjen e sankcioneve, pra dhe që këtu në Shtetet Bashkuara është komentuar më shumë, hetimet për këto dy çështje duken të mbyllura gjërsa çështja po shkon tashmë në gjykatë. Në gjykatë. Unë nuk e di nëse do të ketë hetime të tjera, po për këto dy çështje ka kaluar kjo fazë e hetimit, pra, dhe që janë pasqyruar në këto dy akta akuza dhe për këtë arsye ka shkuar dhe çështja në gjykatë. E qartë. Dhe pyetja fundit, Keida. Çfarë shkruajnë mediat amerikane aty për këtë skandal lidhur me Shqipërinë, flasë, jo vetëm për Shtetet e Bashkuara? Si e përshkruajnë? Po që kur doli lajmi në fakt dje për zotin McGonigal dhe lidhjet e tij, të gjitha mediat kryesore amerikane, megjithse fillimisht u përqendruan tek lidhjet me oligarkun dhe me shmangjen e sanksioneve, e kishin paraqitur ose si thua faktin e lidhjeve me Shqipërinë, e kishin paraqitur në mënyrë prominente, pra kishin përfshirë disa detaje lidhur me këtë që të bënd të mendosh duke pasur parasysh se sa e rëndësishme është shmangja e sankcioneve, përfshirja e kësaj pjese, pra e akt akuzës të Washingtonit që kishte lidhje me kontaktet e tij në Shqipëri, ishte një pjesë e rëndësishme edhe për median amerikane, pra u pasqyrua gjërësisht në median amerikane, sigurisht jo në detaje, sepse akt akuza ishte e gjatë, por ishte në pothuajse në të gjitha raportimet e mediave kryesore amerikane, duke vendosur sigurisht edhe në kontekstin e shkeljeve më madhore të zotit McGonigal që kishin bënë me shmangjen e sankcioneve, por edhe me lidhjet me persona të huaj të tjerë, përfshirë një kryeministër të një vendi siç është kryeministri i Shqipërisë. E qartë, Keida, të falenderoj shumë për këtë lidhje dhe për detajet e vyera që na dhe sot.